Policia arestoi në aeroportin e Rinasit të shumë kërkuarin Besnik Çoka, i cili në vitin 1997 vrau një efektiv policie. 45 vjeçari nga Kuksi dhe banues në Tiranë dispononte dokumenta angleze me emrin kosovar Besnik Morina dhe po udhtonte në drejtim të Anglisë me pasaportë kosovare në momentin e kapjes në aeroportin e Rinasit. Çoka ishte shpallur në kërkim pas një gjykate e Dibrës më 26 janar 2011 e ka dënuar me 25 vjet burg, por veprën penale vrasje me paramendim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake. Në gusht të vitin 1997, në bashkëpunim me dy persona të tjerë, Çoka Vrau me Aramzjari punojnë e policisë me Iftar Krashi. Ngjarja e kjo ndodhur në fshatin Arras të Dibrës.